Mirdita, situata në veriun e Kosovës po merë për fatkeq për masat e një tragedie politike për Republikën e Kosovës. Deklaratat e aleatëve tanë strategjik lidhur me këtë situatë janë gjithnjë më alarmante. Dhe, sincerisht, është e pakuptueshme arsyeja e ngurrimit të autoriteteve të Kosovës për deeskalimin e një situate ku dukshëm çdo ditë, çdo orë e humbura e madhe është Kosova. Serbia po bën atë që ka bërë edhe herë tjera, ndërsa Kosova po bën diçka që nuk e ka bërë kur më parë, dhe si kur më parë po fajsohet botërisht nga të gjithë aleatët strategjik të kombit shqiptar. Në kushtet kur marrëdhëniet e aleatëve me Kosovën po marrin gjithnjë më shumë tone ultimative, dhe kur rikthimi në gjendje më parshme po rrezikon të marrë një kohë gjithnjë më të gjatë, nëse Kosova dhe uroj, lutem, që të mos ndodh, do të sankcionohet për qëndrimin e saj, unë jam këtu për të ndarë me ju një fakt të panjohur deri më sot. E kam ditur me kohë që nyja gordiane e dialogut do të ishte deri në fund asociacioni i komunave me shumicë serbe. Dhe bindja ime është se asnjëra nga palët nuk e do asociacionin, dhe do të bëjë çmos që ta shtyjë atë në pafundësi, duke mbajtur të hapur krizën me lloj-lloj artificesh politike apo teknike. Nga ana tjetër, besoj çdo ditë më shumë se krijimi i asociacionit është çelësi për të hapur përfundimisht derën e afirmimit ndërkombëtar të Republikës Kosovës, e njohjes së saj nga të gjithë, e uljes së saj në Kombet e Bashkuara në të gjitha forumet ndërkombëtare, dhe e njohjes së ndërsjellë me Serbinë. Dje i kam përcjellë presidentit Macron dhe kancelarit Scholz, që janë dy kumbarët e propozimit franco-gjerman, një draft të asociacionit. Përcjellën kam vënë dieni dhe presidentin e Këshillit Evropian Charles Michel, si dhe palën amerikane. Është një draft i punuar nga ekspertë të nivelit më të lartë amerikan dhe europian prej kohësh, gjë që është bërë pikërisht në rast se do të vinte kjo ditë. Kjo ditë kur palët dhe në këtë rast për mua i pakuptueshëm është pozicioni i Kosovës, jo i Serbisë, që përsëris bën atë që ka bërë dhe herë tjera. Palët nuk po merren dot vesh as se kush duhet ta shkruajë këtë tekst. Jo më të merren vesh se çfarë duhet këtë tekst.
Natyrisht që ky është një dokument konfidencial, i cili pa diskutim nuk pretendon të jetë zgjidhja ideale, por ju siguroj që është një dokument i nivelit më të lartë ndërkombëtar që merr në konsiderat të gjitha arsyet për krijimin e asociacionit dhe patjetër merr në konsiderat se asociacioni është pjesë e organizimit jetës në Republikën e Kosovës, duke adresuar të gjithë rekomandimet apo konkluzionet e gjykatës kushtetuese të Kosovës. Uroj dhe shpresoj që ky material do të vlejë për të çuar në një nivel tjetër dialogun dhe për t'i bërë palët që të flasin për gjëra konkrete, gjëra që lidhen me përfundimin e suksesshëm dialogut dhe jo që të flasin me vete dhe për vete. Kjo ishte ajo që unë doja të ndaja edhe publikisht. Natyrisht, arsyeja pse e ndaj publikisht sot është ajo që thash më parë, sepse situata po bëhet alarmante dhe unë nuk mund të qëndroj spektator duke parë Kosovën se si të kurret e të kurret e të kurret në sytë e atyre që e krijuan shtetin e Kosovës. Zotëre, ju shkuar në Bratislavë, duket jo kaq i shqetësuar për situatën në Kosovë, madje ishin ndër të paktët që dukeshit sikur nuk ishit një shqetësim serioz për ato që po ndodhte në Kosovë. Pse ky shqet tani dhe a keni konsultuar dhe me Albin Kurtin të draft? Dhe jo, unë nuk kam qënë dhe nuk jam i shqetësuar për ato që shqetësohen tjerët. Por jam te i shqetësuar për të kurjen dramatike të Kosovës në syt e aleatëve dhe për tonet ultimative të aleatëve. Për këtë jam i shqetësuar. Gjë që mund sjelli pasoja të pallogaritshme në shumë aspekte. Duke filluar nga pasoja e rritjes së numrit të trupave në Kosovë, që do të thot ulje e kapacitetit sovran të Kosovës. Për shembull, ose gjë që do të thot humbje e Kosovës në aspektin e humbjes një shansi, një mundësie për të integruar plotësisht veriun në jetën e vetë institucionale, duke hapur rrugën që veriut kalojnë kontrollin e trupave të huaja, që do të ishte një gjë e të mërshme nga i pamja interesave tona. Për këto jam shumë i shqetësuar dhe jo për ato që shqetësohen të tjerët, ose as për ato jo e jo që proklamohen si kërcënime ndaj Kosovës. Kosova ka që në vitin 1999 që nuk është në asnjë kërcënim, nuk ka kërcënim për Kosovën. Zero. Kërcënimi është vetëm në mendjet e politikanëve në Kosovë dhe është vetëm një mënyrë për të bërë politikë të brendshme duke përdorur hijen e një kërcënimi që nuk ekziston. Serbia
e ka humbur Kosovën përfundimisht në vitin 1999 dhe Serbia nuk ka asnjë fuqi që t'i bëjë që t'i prekë Kosovës asnjë fije flokut. Këtë e di cili do që e shikon skenën pa interesat elektorale brenda Serbisë apo Kosovës. Këtë jam unë shqetësuar. Zotë Rama, një pyetje tjetër që në fakt lidhet me zhvillimet në Shqipëri. Jo, nuk kam asnjë minut për zhvillimin e Shqipërisë, kam vetëm për këtë çështje që ose keni pyetur. Atëherë me Albin Kurtin e keni konsultuar dokumentin? Jo. Dhe mendoni që ai rrezikon vërtet të shpallet në ngrada nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Nuk hy fare në këto sepse edhe këto edhe nuk kanë ndonjë rëndësi të veçantë nëse janë apo s'janë të vërteta. Për sa kohë nuk janë deklarata publike, por janë dokumenta të që qarkullojnë, të pa konfirmuara, po as të pa mohuara, por nuk është fati Albin Kurtit sot në loj, është fati Republikës Kosovës si e tërë. Dhe natyrisht që unë dua vetëm suksesin e Albin Kurtit, qeverisë Kosovës, të Republikës Kosovës dhe asgjë tjetër, por nuk mund të rri më duke parë në kushtet kur realisht ajo që shoh duhet ndarë me të gjithë, sepse është një kërcënim shumë i madh që nuk i vjen Kosovës nga Serbia, por i vjen nga reduktimi i marrëdhënieve me aleatët në një nivel ku e humbura e madhe është Kosova. Ky është shqetësimi. Po, kryeministri, cili është roli i Shqipërisë në këtë draft rezolut, apo draft propozim të quhet aty, tha që kanë shkuar Amerikanët dhe Bashkimi Evropian, atë pse duhet ndërhyjë Shqipëria në këtë cikël komunikimi? Unë nuk thash Amerikanët dhe Bashkimi Evropian. Unë thash janë ekspertë të pavarur, të cilët kanë punuar bashkarisht për të dhënë një kontribut. Dhe ajo që unë kam bërë është thjesht që këtë kontribut ta kthej në një mundësi për dialogun. Pastaj aty e din vetë të gjithë ata që marrin pjesë në dialog se çfarë marrin, çfarë nuk marrin, çfarë konsiderojnë pozitive, çfarë jo, dhe sa e marrin konsiderat. Po ky është një kontribut i domosdoshëm në kushtet kur ju përsëris të dyja palët që duhet bëjnë këtë punë akoma s'merren vesh se kush duhet ta bëjë këtë punë. Ndërkohë që për Kosovën është jetike që të dalin nga ky qorsokak dhe patjetër të finalizoj procesin që mundson njohjen e ndërsjellë dhe që mundson çlirimin përfundimtar të Kosovës edhe nga pengesat e natyrës legale në raport me një pjesë të Europës dhe të botës që nuk e njeh si republik. Kjo është një gjë shumë e madhe për të tretur në dalgët e fortunës në gotën e katër komunave për katër kryetar komunash që e kanë kryer misionin e tyre dhe që mund të vazhdojnë detyrën në godina tjera pa pasur nevojë që të angazhohet një polici e tërë për të rritur komplet në mënyrë artificiale frymën e vetvendosjes së serbëve në ato territore. Se asnjë gjë tjetër nuk ndodh atje, përveç se ushqehet një frym vetë vendosje e vetë serbëve atje. Ky është fakti i hidhur, por shumë i vërtet. Për ta kuptuar, ju keni dal vetë vullnetar për ta bërë këtë marveshje, nuk ju kanë kërkuar të negocioni. Nuk kam dal vullnetar për të bërë marveshje. Për ta propozuar këtë zgjidhje. Thjesht, unë kam dhënë një kontribut që bazohet në punën po përsëris e një grupi top ekspertësh
për tryezën e dialogut. S'kam dalë vullnetar për të bërë asnjë marrëveshje. Ju thatë që drafti është sekret, por kam një pyetje që besoj shumë e rëndësishme për ndoshta për ta marrë në konsiderat këtë. Kjo propozim përfshin asociacionin e komunave serbe, po nga ana tjetër a jep në një farë mënyrë njohjen e Kosovës nga ana e Serbisë, që është ndoshta gjëja që kërkohet? Nuk po merremi vesh. Drafti është statuti i asociacionit të komunave serbe. Pra, është draft që merret vetëm me këtë çështje. Ndërkohë që e dim të gjithë që nëse zgjidhet kjo, është zgjidhur nyja gordiane e gjithë kësaj historie të gjatë dialogu dhe është hapur rruga edhe për njëjë ndërsjellje patjetër. Këto janë të lidhura me njëra tjetrën. Nga ana tjetër, pse sulmoni ju Albin Kurtin sepse po zbaton ligjin? Po zbaton ligjin sepse kërkon që të hyjnë kryetarët të komunave të cilët kanë dalë nga zgjedhjet që janë njohur dhe nga ndërkombëtarët. Atëherë pse duhet sulmuar Albin Kurti? Për çfarë po bën keq ai për ta kuptuar? Zonj, unë nuk sulmoj Albin Kurtin. Albin Kurtin e fajson bota e tërë demokratike me emër dhe me mbiemër dhe kjo mua më shkakton vetëm keqardhje sepse nuk shoh pse duhet ndodhi kështu. Unë nuk jam as për të gjykuar Albin Kurtin, as dhe aq më pak për të sulmuar Albin Kurtin. Këto janë deduksionet të gabuara. Ndërkohë, a mendoni se duhet të shqetësoheni kaq shumë për Kosovën, e cila ka qeverinë e saj dhe kryeministrin e saj, dhe nuk duhet të shqetësoheni për një tjetër bashkëpunëtor tuaj që ka rezultuar se ka marrë darta dhe mall pas kurrizit tuaj? Vazhdojmë me pyetjen tjetër. Zoti kryeministër, ju keni deklaruar se keni raporte shumë të mira qoftë me kryeministrin Albin Kurti, po ashtu edhe me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić. Pse nuk ka dalë ky propozim, draft propozim për formimin e asociacionit më herët në pa, apo t'ju ishte propozuar vetë atyre përpara se të eskalonte situata në veri të Kosovës? Pse pikërisht tani dhe qëndrimi i ashpër juaj, që duket se ka qenë në të njëjtën linjë me ndërkombëtarët sa i takon pozicionit të Albin Kurtit, a ndoshta nuk e ka vështirësuar pozicionin e Kosovës dhe pozicionin e tij në sytë ndërkombëtarëve? Realisht komplimenta për fantazinë që keni për të gjetur pyetje të tilla. Megjithatë, pyetjet janë të pafajshme, kështu që unë po mundohem t'ia përgjigje. E para, unë nuk kam marrë përsipër të hyj në mes të askujt, nuk është kjo detyra ime. Unë thjesht kam marrë përsipër të kontriboj për tryezën e dialogut në përmjet kumbarve të procesit, që janë presidenti i Francës dhe kancelari i Gjermanisë, i takon atyre të bëjnë ato që dëshirojnë me këtë kontribut. Sepse tani ishte gati për të bërë dhe tani janë kushtet për të bërë, duke parë që në vend se të ule në tryez, njëri qonë policin në godina bosh, tjetëri qonë ushtrin për të kënduar këngë në kufi me Kosovën, dhe të dy e din që as njëri dhe as tjetëri nuk janë aty për të zgjidhur problemi real, që është problemi i gjithë marrëveshjes së normalizimit dhe i asociacionit, që është thelbi i kësaj marrëveshje, siç e keni parë. Çfarë kërkojnë ata që në këtë rast unë nuk i quaj ndërkombëtarët? Ata janë zotët e shtëpisë në Kosovë. Ata janë zotët e shtëpisë në Kosovë si në asnjë vend tjetër, sepse ata e kanë krijuar atë shtëpi me bomba dhe me shumë çka kanë bërë për atë shtëpi. Dhe për sa kohë ajo shtëpi nuk është plotësisht e njohur botërisht, ata ndërkombëtarët janë limfa vitale e asaj shtëpie. Momentin që ata ndërkombëtarët i kthejnë shtëpinë asaj shtëpie,
Ajo shtëpi mos ndodh kur, futet në ditë të veta më të zeza. Kjo është e vërteta. Dhe unë nuk jam këtu për të bërë komente e përsëris për Albin Kurti. Albin Kurti është kryeminist i Kosovës, unë e respektoj, e kam mbështetur për të në të gjithë procesin e dialogut, ku hyri me vështirësi, po hyri, e kam mbështetur kur edhe kur disa qora u ngritën ta sulmojnë si tradhtar pse ul me presidentin e Serbisë në tavolinë kështu me radhë, sepse ajo është rruga dhe do ta mbështes deri në fund në rrugën e njohjes së ndërsjellë, sepse për këtë luftojmë gjithë, nuk luftojmë për ndonjë gjë tjetër. Njohjen e ndërsjellë dhe shpëtimin e përfundimtarëve të Kosovës edhe nga kjo barë mos njohjes që kanë kurris, që 5 vënde në mes të Europës nuk e njohin akoma. Dhe në vënd se të merim me këto, me qa merimi, me policët në godina Bosh, me 4 kryetarë komunash që embaruan mision në tyre. Unë nuk kam qënë dakord në ata që i thoshin Albin Kurtit mos bëj zgjedhjen. Kam qënë absolutisht i bindur që zgjedhjet dushim bërë, se nuk mund të merresh peng procesi i zgjedhjeve. Ashtu si kundër, jam absolutisht i bindur tani që ato zgjedhje e mbaruan mision në tyre. Duhen shpalur zgjedhje të reja dhe duhen shpalur pa humbur kohë me një herë për të treguar vullnet në radhë parë dhe për të deeskaluar situatën. Duhet tërhequr policia me një herë. Nuk ka qa pret policia atje, rrik kot atje në për godina Bosh. Sepse Kosova është më interesuara për këtë gjë. Dhe këta ndërkombëtarët janë zotë të shtëpisë atje. Dhe është shumë e vështirë që ta mendosh atë shtëpi pa ata, edhe për një kohë gjatë, aq më tepër pastaj ti nxjerrësh ata nga shtëpia me shelma. Është e pamundur. Ajo që mund të ndodhi është shumë e rëndë. Është shumë e rëndë. Nëse trupat e huaja do të marrin veriun e Kosovës, çështja do të kthehet në tryezë, kush e di mbas sa vitesh. Ky është një nga ato momente në historinë politike që minuti bën vitin, ora bën dekadën dhe dita bën shekullin. Këtë di unë them. Pastaj këto të tjera, jo ky ai këtu së çfarë punë emrash, personash etj etj. Unë mendoj që një asociacion që është brenda kornizës kushtetuese të Kosovës, që është në sinkron me të gjithë pritshmëritë e komunitetit demokratik, që i jep vet administrim, vet menaxhim, quheni si doni, atyre që e përbëjnë, pa e vënë në pikpyetje asnjëherë autoritetin e institucioneve të Republikës së Kosovës, që i jep mundësi t'i bëjnë ato që duan të bëjnë për arsimin dhe për shëndetësinë, dhe që pa tjetër gjenë miratimin e gjukatës kushtetuese të Kosovës, është gjëja që duhet sot Kosovës. Tjetë janë gjitha dokra të rrezikshme që mund të qojnë, po them dhe jërë tjetër, në mund të qojnë Kosovën mbrapsh në kone bronzit. Këtë ditë them unë. Dhe kjo është serioze. Kjo nuk është diçka që ja po zbaton ligjin. Nuk ka lidhje fare. Kjo është diçka shumë serioze. Dhe është e gjithë bota që do të mirën e Kosovës dhe nuk janë vetëm ata që aleatët europian edhe amerikan. Janë dhe aleatë të tjerë të cilët janë të shqetësuar, shumë të shqetësuar, madje, të cilët duan zgjidhje, dhe cilët nuk arrin do të ta kuptojnë se çfarë kërkon Kosova më tani, kur të gjithë janë të fokusuar që të bëni këtë dhe do të shkojmë tek njëja ndërsjellë. Shumë e thjeshtë.
Zoti kryeminist, ndonse drafti ende nuk është bërë publik, duket se drafti nuk ka për të bërë ndonjëherë publik, drafti nuk është për të bërë publik, drafti është një material në tryezë ku mund të ketë edhe materiale të tjera. Është thjesht një kontribut, por gjëja që ditë them unë është që kush e do zgjidhjen realisht e ka gati ta marrë, ta aplikojë. Këtë e them me garanci 100%. Ta marrë, ta aplikojë. Cili ka qenë qëndrimi, ju kontaktuat me presidentin Macron dhe kancelarin Scholz, do ta marrin ata në konsiderat draftin që ju i parashtruat? Edhe njëherë tjetër, nuk hyp fare në këto, nuk ka asnjë rëndësi. Unë kam bërë thjesht atë që kam dhier si detyrë, se e kam ditur që do vinte një moment i tillë, se i kam parë interlokutorët, i kam lexuar si duhet për fatin tim të keq dhe për fat të keq, jo timin, por për fat të keq, në këtë rast të çështjes dhe të Kosovës, dhe në kushtet kur akoma smeren do të vesh se kush duhet ta shkruaj, imagjino, kush duhet ta shkruaj, ky është një kontribut i shkruar nga njerëz që janë ajka e mendimit juridik botëror, këto ditë të mund. Ka një pyetje tjetër? Klesiana Omeri, Klan News. Zoti Kryeministër, ju thatë se nuk keni pasur një konsultim lidhur me këtë draft me Kryeministrin e Kosovës, por nga ana e Serbisë a keni marrë një lloj garancie që do të merret në konsiderat ky draft nga ana juaj? Nuk është detyra ime të konsultoj në këtë rast asnjërin as tjetrën palë, për më tepër pozicioni i të qenurit Kryeministri i Shqipërisë e bën edhe më të vështirë këtë, sepse vetvetiu jam palë, dua apo s'dua unë. Kështu që drafti është neutral në këtë pikë, nuk është bërë as për njërin, as për tjetrin, është bërë për Kosovën në radhë parë. Për mua është Kosova mbi të gjithë dhe mbi çdo gjë në këtë rast. Dhe jam këtu për Kosovën, nuk jam këtu as për njërin, as për tjetrin, as për veten time fare. Se unë nuk marr vota në Kosovë, nuk kam asnjë interes në Kosovë në aspektin as personal, as profesional, as partijak, as politik ngushtësisht. Por, si kryeministër i Shqipërisë, që sheh se si një pjesë e kombit tim po hynë në një kurs përplasje me ata që e lartësuan kombin tim, si asnjë herë më parë, dhe që hodhën bomba për kombin tim, unë e ndjej detyrë ndaj kombit tim t'i them këto fjalë. Shumë faleminderit.